No, Përëndimi në tërsi, po shëba. Në një moment të dur për rambushim, këtë duhet ishte... Këtë duhet ishte, këtë duhet ishte, në gjithë analizat është për mundur muaj e rrëmët, një moment një mirë. Êshtë e pa diskutushme për këtë dhe është patkeci si kjo kjo që ndotë. Por nga nga tjetër është vërteta jo e sakta e që thotë Zoja Milore, që nga dita një, në da njave ka parë këtë si mundësi, për të të shënjosur Hamasin nga Gaza, pra që do të thotë për të pastruar gazën dhe rafa që është një kufirin me Egjiptin është dhje kuqe, por nga nga tjetër presione është dhe për botën islamikele të jenë, për shtetin e Egjiptit. Uh -huh. Pra do hapi dyrtë për ata refugjat që pritët të kalojnë aty, apo jo, se dherën sot nuk i ka hapur. Nuk e ka hapur, vërtet. Plotësisht. Kështu që Netanyahu, por jo vetëm Netanyahu, shtetin Izraelit, parës i se ka oponensë brënda Izraelit, për politikën e ti të branqme, jo për, për luftën më shumë se qdo gjithë tjetër, e shek të si një mundësi për të, të mbyllur njëherë për gjithmonë kapitullin e uh, Hamasit. Fakti që kam me mira viktima pasaj që janë uh, civil, fmi, gra, kështë një problem që duhet versuar e uh, dhe nga këtë nëndështimi tjetër. Dhe në Hamasi që farë ka bërë dhe e mësot. Të gjithë bazat e nëndeshme në ka pasur në, në spitalin, në shkolla, pra është përdorimi i të pafajshme për uh, mburoj uh, njërzore. Fatkesia në funditës është që vuajnë popit, vuajnë qytetarët dhe nuk vuajnë politikanët. Sepse dhe ata që u vranë, një mjetë ca vetë në ditën e festës, edhe 7 të tërë të ka qënë ditë feste në, në, në Izrael, kanë qënë qytetarë të thjeshtë. Pra janë qytetarët ata që vuajnë më shumë nga gjithë. Përsa i përkesh edhe bashkuarët Amerikës, unë të them që Biden e bërit vetën në ditët e parat luftës, pra kur kishtë një kërcenim qofë nga Hezbollah, qofë nga Irani, vendosje në luftanjeve Uh, pranë. Pra tha, kjo është teritori që mbrohet nga, nga ne. Por, uh, me presionin e uh, komunitetin ndërkomtarë, për shka këtë të uh, krizës të madhe humanitare, nuk mund bëj uh, më shumë dhe nuk ka forës bëj më shumë. Por kjo është një gjë që përmendimin tim Amerika nuk ndërhyn uh, do të është diçka Izraeliten uh, në këtë rast, është diçka enet a njaut, pavarësisht linjët kuqe që mund të vej uh, presidenti Biden. Dhe ka drejt zonja Milori, po të ishte Trumpi në se do ishte pak më ndryshe, pra këtu i këbën linja dhe kuqe me laps, dhe jo me së laps në, në këtë ras, do të toja. Me laps që fshien. Me laps që fshien, më kolaj se stiloj lapsi. Por, do të toja që kjo është një luft e Izraelit dhe do të qëjtë dhe në fund, sepse ka një rezik konstant. E provuan një herë duke lënë gazën në, në administrim të palistinezve, e mori fuqina masit dhe jatë shfarë risodit, dhe këtë nuk e këthen mbrapsh. është paka shumë është trenetuar si njëmëdhjet shtatori i shtetë bashkuarat Amerikës, që i dha pas taj justifikimin për të goditur terrorizmi në gjithot sep të botës, sepse u godit brënda, brënda shpiz vetë.